prej fillimit të muajit korrik, qese plastike janë të ndaluara. Si pas Ministrisë së Mjedisit, ky vendim konsiston në tre pika, të trashësia e qesës plastike, të kenë aditiv biodegradues, pra lëndet cila nxit veçkatrimin për një periudhë 36 mujore, si edhe këto qese plastike të jenë të gjurmueshme. Këto janë qese të cilat nuk lejohen më të përdoren, për të zëvendësuar me këto. Si mendoni juve, është gjë e mirë? Po shumë e mirë, si jo. Po ju jeni ende me qeset e vjetra? Po që në kështu të qesin. Do qeset e reja që janë vendosur, janë me pagesë praktikisht. Juve do të pagoni? Pagesë trektarët, apo fshata. Edhe qytetarët. Do në shumë jam në regullë. Po do t'i sistemoj në një ose dy, do t'i kursejmë, sepse ndryshe... Se atilet. Po pagojmë, që po bëjmë? Si do mos të marketet një nuk diskutohet, pagojmë. Por nësë është pozitive, se marrë zhvezët me i vend, domatet gjitha me një vend, së është normale, ato thyë e mbënë. E marrin qesin e vetë e marrin shalqinis, se u themë unë një qesi, nga këto që kam bliru, në kam bliru 100 lek dhe japë 100 lek dhe ati nuk i lever disë, është? Po të vjetër të shi, të ti herim, që të bëjmë në shkajtë? Ma da i lanë me pnu, sa di mërë mjës, da i lanë të ti herim. Êshtë me shtrejnë se këto që përdojnë? Ja, ma ja, aty për aty janë. Shumë i të frenë se vogër lu, pa jo stilësia ma e mirë. Ju i shisni, keni filluar të i shisni me lekë ato? Të shti, si ti eshte edhe, jenë pësu me lekë atë pa lekë. Do paguash ti për këtë qesë? Po që me bota që po s'pagujte, meri në dorë, qoj ke shpia. Edhe mërëm kështë e bona, mora vezë, gjona, budaliqe, e qova shpit pa qesë. Ti faktikisht me këtë qesë ka mahe. Ti bësh me lekë së dhje njëri së njëri ndër dyqanit, ti bësh pa lekë, den me umi shumë, si që shetë në ja. Njerën e njerë këte bëjmë mua betë. Janë nga këto tri. Janë të reja? Po. Mirë, ti pagove për këtë qesën? Unë të henë, unë konsultova me shqicën, se unë i dole bërgjit. Jo, s'kemi pagove në. Unë gjithë qesët palek, shu që jemi të dyrë humë, se pos edhe palek dhe ike, një jam e humja, mund të humë atë lekë dhe qesëve.